asnjë organizat, nuk reagon asnjë ambasad, nuk reagon Bashkimi Evropian, nuk reagon këtu vetëm Fredi Beleri u arestua, pra thjesht një kandidat për kryetar bashkie të opozitës. Jo, nuk edhe në kryetari i partijës. Prit, dhe Greqia ngritrizari, nuk bëtë qështi në bashkimi, pra si tu ashtë bërë një loj buje në përmjet Greqisë në bashkimi të Evropian. Kurse po të manë mi qenë, këtë gjithë të zotin oka, që këtu arestohet me gjyqë politik lideri opozitës si në Rusi, dhe si ka mundësi që së reagon as kush? Si ka mundësi, zotin? Si e shpjegoni ju këtë fakt? Tani, ta shpjegoni. As një ambasad, as një organizat që meret me demokraci, me të drejtat e njeri, së në qofë se arestohet lideri opozitës në një vënd në mes të Europës, me një gjyqë politik, më vjen, po këtu do të kishte këthyrë vëmëndjen dikush. Do reagon dhe një organizat, do organizon të PPE-ja, ku di unë që PD-ja është pjesë e PPE-s, do reagon të institucioni, do bashkimi Europian, do reagon të si është e mundur. Dhe ajo që themun është që mua më duket që me gjithë se ju e keni ngritur stekën e betejës ka shlarë, më vjen keqa u themë, po më duket se jeni vetëm fare në këtë betejë. E kam fjallën vetëm, nuk fitohet regjimi pa aleatë, zotin Oka. Sidomos aleat në ndërkomtar. Dhe këtu ka një problem. Këta, o të gjithë, i ka bler Edi Rama, gjithë botën dhe gjithë dynjan që nuk ka asë një reagim, ose pasaj këtu s'kemi të bëjmë një gjysh politik. Këto pyte kamu, si e shpjegon të faktin që së reagon as kush për shumë? Tani. Kur arestohet në mes të Europës me një gjysh politik lideri opozitës. Tani, këtu që ka një regjim... Po dakor pra. Ne bim dhe akord të gjithë, që askush nuk thot që në Shqipëri ka demokraci, nuk e thot, ti është sigurt. Po ti shohish edhe raportet, kanë reaguar, zotri, zotri, edhe në Rusi është në burg prej vitesh, Navalni vetëm në i media shkruan, në i herë në gazetë. Jo, jo, e ke gabim. Gjithë organizatat ndërkomtare shkruan për arestimet politike, gjithë perëndimi shkruan... Tani, më falë. Flamur, këtë e di mirë, tani, më vjen keq. Jo, nuk e di mirë. Për arestimin e liderve politikë në Rusi shkruan gjithë mediat botore, reagojnë organizatat, reagojnë SBA, reagojnë BE, reagojnë të gjithë. Unë kuptoj që ti thua drejtsinë duhet ta vënë ndërkombëtare dhe mediat ndërkombëtare. Jo, nuk e po flas politike, unë s'po flas fare si drejtsi. Zotri, pika e parë, duhet të reagojmë ne për këtë gjë, për sepse jemi vendi NATO-s. Po të thash në fillim, Zoti Berisha e pati mundësin që të jetoj në gjendjen lirë. Kurse ju mendoni që s'duhet të jetoj fare, kjo është tjetër diskutim. Jo, unë mendoj që çdo njeri ndaj cilit rëndohen akuzat duhet të jetohet, ka akuzat duhet të jetohet. Je u dha mundësia që të jetoj në gjendjen lirë.